Uh, Good morning, Sam. It's good to see you. Mirëmëngjes, Sam. Siç e shikoni, sot po flas me Semin, që është në Angli nga kisha Upton Vale, dhe është kënaqësi që jemi bashkë duke ndarë disa mendime dhe një mesazh për kishën tonë. So thank you, Sam, for accepting our invitation. So we are blessed to have you here so you can share some message for our church. So how are you first? Yes, yeah, very good. Mia, Shumir. Shumir. And Shumir. Yeah. It's very strange times, and it's a privilege to be able to share with you over the internet. And it's a shame that we can't be there in person. But we're good. We're good here. Semi po thot që ata janë mirë si familje, por gjithashtu po jetojnë pak një kohë të çuditshme, sidomos me periudhën e izolimit, por do dëshironte që të ishte në fakt fizikisht këtu me ne dhe jo të kishim këtë bisedë kështu online. Sam, before you can share something, I just wanted to maybe ask you just maybe 2 or 3 questions because it might be interesting to hear also your experience. How are you facing this time? So maybe first thing we want to hear is how is this time of isolation in your family? So what are you doing during this time? What maybe are just a few good things and maybe bad things you are experiencing? Pra, pyetja për Semin është që në fillim le të bëjmë disa pyetje për të parë se si po përshtaten ata me këtë situatë, dhe një pyetje është që si po kaloni në familjen tuaj këtë situatë, ndoshta çfarë janë disa gjëra të mira dhe disa gjëra ndoshta të keqe. Yeah. Yeah, it's been very hard not being able to meet people and talk with people and hug people. It's been very strange not being able to go to church. Ka qenë një kohë pak e çuditshme për ne, sepse nuk kemi pasur mundësi për të dalë, për të takuar njerëz ose për të përqafuar njerëz. Yeah. But I haven't been working, so I've been doing lots of fixing and building at home, and we've had 2 of our children come back to live with us through this time, and that's been a real blessing, just sharing time with them again. Një gjë e mirë do të thosha që ka qenë kjo kohë për shkak sepse unë kam pasur mundësi gjithashtu të bënja disa gjëra, rregullime në shtëpi, por gjithashtu ka qenë edhe një kohë e mirë sepse kemi pasur edhe 2 fëmijë tanë në shtëpi, pra kemi kaluar më shumë kohë me ta. Yeah. And we've not been able to meet as a church, but the church has still been meeting. We've had lots and lots of meetings on Zoom over the internet, and prayer has been it's been an amazing time with prayer. We've had lots of prayer meetings, and my own prayer life has just been amazing during this time. Gjithashtu një kohë e mirë gjatë kësaj periudhe ka qenë gjithashtu që pavarësisht se kisha nuk ka mundur që të mblidhet fizikisht së bashku, ne kemi pasur shumë takime online, pra nëpërmjet Zoom ose nëpërmjet internetit, dhe desha të thosha gjithashtu që kemi pasur një kohë lutje më shumë, dhe për mua koha personale në lutje me Zotin ka qenë shumë mirë sepse ka pasur një ngritje të madhe.
And with all this extra time at home, Becky and I have been doing an online Bible study course, studying about the Old and New Testament sort of Jewish history, which has been really, really interesting. Gjithashtu gjatë kësaj kohe izolimi unë dhe Beki kemi qenë duke drejtuar një kohë studimi biblik për kishën dhe kemi qenë duke studiuar gjithashtu edhe historinë hebreje, pra ka qenë një gjë shumë e mirë. Yeah. And yeah. Maybe I can also do a question: how the church has experienced this period, because you have not been gathered together before. So how did you manage to handle this time? Pra një pyetje tjetër do të ishte që si keni vepruar ju si kish, për shkak se nuk keni pasur mundësi për të takuar fizikisht, por si e keni menaxhuar këtë kohë? Yeah, so we haven't been able to meet for several months, and we're still not meeting in the church building at the moment. So all our church activities are online, and there's a huge team that's been involved doing things online. So we've got live streaming church service on Sunday. We're doing an alpha course online. We've got prayer meetings once a day, men's meetings, women's meetings. Everything happens on Zoom. Pavarësisht se kisha ka qenë e mbyllur, ne përsëri kemi pasur shumë aktivitete që kemi qenë duke bërë së bashku, kemi qenë duke takuar nëpërmjet internetit, pothuajse çdo ditë ka aktivitete të ndryshme, qoftë studime bible, lutje dhe aktivitete të tjera. Është pothuajse një skuadër e tërë që merret me gjithë këto aktivitete të ndryshme që ndodhin online. So it means that the church is not closed at all, it's still going on. Yeah, and I think it actually has been a real blessing, and certainly my faith has increased during this time, simply because it's much easier to meet. And whereas you might have to go to a building to meet, and you might not want to, just to switch on a computer, it's really easy. And actually just chatting to people online. And praying with people online, it's been amazing, and I think it would be a shame for the church to go back to doing things the way that we did. I think the church needs to learn a new way of doing things. Yeah. Pra e pyeta Semin që pra kisha nuk është mbyllur as pak, thjesht ka vazhduar në një mënyrë tjetër, dhe Semi po thotë që patjetër dhe në fakt kjo kohë ka shërbyer për ne për të rritur shpirtërisht. Unë personalisht jam rritur shumë gjatë kësaj kohe, sepse kemi qenë duke u lutur më shumë, duke studiuar më shumë, duke bërë gjëra më shumë se sa kemi qenë duke bërë, dhe është mirë që gjatë kësaj kohe gjithashtu kisha të mësoj se çfarë gjërash duhet të bëj tani në të ardhmen. Ndoshta disa gjëra që kemi pas bërë, ndoshta nuk mund t'i rikthehemi përsëri, pasi duhet shikojmë për të ardhmen. And maybe the last question before you share something. So what do you think, because we hope that you will also be open very soon, and maybe the life will start normally again. So what was your lesson during this time? Are you going back maybe in normal life, or maybe God has spoken to you during this time and maybe you see this maybe as a new beginning, or maybe something is changed in your life? Pra po e pyes Semin që
pyetjen e fundit që çfarë mendon që Zoti ndoshta ka folur gjatë kësaj kohe që ke qenë izoluar dhe kur të hapet përsëri gjithçka, ndoshta do rifillosh aty ku ishe apo ndoshta do të jetë si një fillim i ri ky hapje e re që do fillojmë. Yeah. I think, what you said, I don't think things can go back to the way that they were. I think the church needs to do things differently. For example, one thing is that after the service on a Sunday, there's a question and answer session. So you can type in online questions to the minister and other people, and you have this kind of question and answer session afterwards. So it enables you to reflect on the message and clarify things and ask other questions, which I think is much more interactive. Semi po thot që patjetër që gjërat tashmë kanë ndryshuar, kanë marrë një rrjedh tjetër dhe ndoshta ne tani kemi mësuar që disa gjëra duhet i bëjmë ndryshe dhe për shembull ne po shohim tani që gjatë dielave mbasi mbaron takimi online kemi një pjesë ku bëjmë pyetje, përgjigje dhe besimtarët mund të bëjnë pyetje pastorit dhe ata mund të diskutojnë së bashku, pra ka shumë gjëra që ndoshta janë përmirësuar dhe mund të jenë gjëra të reja tashmë dhe ndoshta nuk mund të rikthehemi përsëri aty ku ishim. And for me personally, prayer has featured very much during this time. I've been aware that I don't pray as much as I should or want to. So I've been building into my life times of prayer, and it's also enabled me to hear from God, to listen to what God is saying. Because I haven't been as busy, I've had those times when I can sit and just reflect and just think about what God's saying, and I don't want to stop that. I want that to keep going. Yeah. Dhe Semi po thot gjithashtu që për anën e tij personale, për jetën e tij personale, sidomos lutja gjatë kësaj kohe ka ndryshuar shumë në jetën e tij dhe ai dëshiron që tashmë ta ketë këtë kohë dhe të mos kthehet përsëri në jetën që ka qenë më përpara, që ndoshta nuk ka pasur kaq kohë, sepse ka qenë shumë i zënë, por tani për shkak se kjo periudhë qelloi që kishte më shumë mundësi për të lutur dhe ka ndryshuar shumë gjëra dhe sidomos lutjen ai dëshiron që ta vazhdoj më shumë. Okay, thank you Sam for these great words and for sharing with us what are you facing there. So we don't want to keep you longer, but we are happy to hear a message from you for the church here, so we are happy to hear what God has put in your heart. Pra po them që tani është koha që të dëgjojmë një mesazh nga Semi, mbasi dëgjuam disa gjëra praktike çfarë po bëjnë ata qoftë si familje ose si kish, dhe tani është koha që të dëgjojmë një mesazh. Yeah. So yeah, one passage that has come out of this for me personally, but also for the church, is 2 Chronicles 7:14, and it says, "Then if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven, I will forgive their sin and restore their land." Një mesazh që ka ardhur në zemrën time këto kohë, qoftë për kishën këtu ose për juve që duhet të ndaj këtë mesazh sot, është një pasazh nga libri 2 Kronikasve, kapitulli 7, vargu 14, ku thot: "Në qoftë se populli im, i cili thirret në emrin tim, përulet, lutet, kërkon fytyrën time
dhe kthehet prapa nga rrugët e këqija, unë do ta dëgjoj nga qielli dhe do t'i fal mëkatin e tij dhe do ta shëroj vendin e tij. And I think it's at times like this where we are forced to stop. A word reset has been quite prominent, where I find, pressing a reset button to say, okay, let's just go back to the beginning, reset, start again, rethink, and start with me, start with me to change the world. Kjo kohë duket sikur është një kohë rifillimi për të gjithë ne, pra është si një kohë ristarti, pra që të fikemi dhe të ndizemi përsëri, duke filluar me veten tonë personale dhe duke filluar ndryshimin në jetën tonë, pastaj të fillojmë të ndryshojmë edhe botën. So that passage was written at a time when Solomon had built the first temple in Jerusalem and dedicated it. But it was in the years following that the nation of Israel started sinning, started going wrong, going away from God. And Solomon prays on behalf of that, and he asks for God's mercy several times. Këto fjalë janë shkruar nga Solomoni, pra që ishte duke ndërtuar tempullin dhe në kohën e tij ai pa që populli i tij pra ishte larguar nga Zoti dhe kishte shkuar në idhujtari, pra në mëkat, dhe ai po I lutej pra Zotit që ta shpëtonte popullin e tij nga mëkati. So I believe that we need to also be a nation, a world where we pray on behalf of others. Dhe besoj që kjo është një kohë që edhe ne si popull, por gjithashtu edhe si gjithë bota është një kohë që ne duhet të lutemi. But we also need to recognize that as followers of God, we also are sinners. We also do wrong. So we need to recognize that because we are called by God, because we are His children, because we're saved by Him, we should bow down in humility and pray, and pray, and pray. Ne gjithashtu duhet të kuptojmë që ne jemi mëkatar. Ne jemi mëkatar, por gjithashtu në të njëjtën kohë ne jemi të thirrur në emrin e Zotit dhe duhet të rikujtojmë këtë gjë, pra që ne jemi thirrur në emrin e Zotit dhe duhet të përulemi përpara Zotit dhe të kërkojmë gjithashtu një kohë për lutje dhe lutje. And it's in these times recently when I've prayed to God, God has revealed what's wrong in me. And I've confessed that in the ways I think, in the things I do. And God is amazing. He has just poured out His grace and forgiveness on me. But He's also, like He did with Solomon, He's blessed me abundantly. Ajo çfarë kam kuptuar edhe unë për vete personalisht është që Zoti ka folur shumë në jetën time gjatë kësaj kohe dhe madje do thosha që ai më ka bekuar ndoshta më shumë se sa që e meritoj. The book of Judges also tells how God's people, the Israelites, rebel and God disciplines them. Libri I Gjykatave na thotë që gjithashtu që se si hebrejt pra mëkatuan shpesh herë kundra Zotit dhe Zoti gjithashtu I disiplinonte ata, pra I sillte në një farë mënyrë një ndëshkim për t'i disiplinuar. But they repent and God delivers them and gives them peace. But they start to rebel again, and so the pattern repeats. Pra ata mbas ndëshkimit ose mbas disiplinës ata
pendoheshin për mëkatet e tyre, ktheheshin tek Zoti dhe Zoti i bekonte, por përsëri mbas kësaj periudhe ata duket sikur e ripërsërisnin këtë gjë shpeshherë, pra përsëri ktheheshin në mëkat ose në rebelim. We all fall short of God's perfect plan. But if we turn from our sin and confess it and repent, we will receive that same peace that God provides. Pra në rast se ne lutemi, kërkojmë Zotin, kthehemi nga rrugët e këqija, atëherë patjetër që Zoti do të na japi paqen e tij mbi ne. So I have in the past put my trust in worldly things and not relied on God so much. Në jetën time, ndoshta përpara kësaj periudhe, ndoshta nuk kam besuar ndoshta aq shumë sa duhet dhe nuk jam ndoshta dorëzuar aq shumë sa duhet tek Zoti. My thoughts can sometimes be critical and judgmental, and my actions may be selfish. Nganjëherë duket sikur reagimet e mia janë egoiste, ndoshta mendimet e mia kanë qenë të gabuara, jo të vërteta. And I may not even be aware of those, but in these challenging times, by spending more time with God, He reveals those sinful ways to me. Dhe ndoshta përpara kësaj periudhe unë ndoshta nuk I kisha kuptuar këto gabime që mund të kisha, këto mendime të gabuara që mund të kisha, por gjatë kësaj periudhe Zoti si thua më ka shfaqur këto gabime dhe unë tani I kam parë dhe I kam mësuar se kush ka qenë gabim. But God's grace is so amazing that I can be forgiven every day, and each day I can start again. Por hiri I Zotit është aq I madh sa mua Zoti se thua përsëri më ngushëllon dhe ja ku jam këtu për të rifilluar përsëri pra me Zotin, jo për të dorëzuar, por për të rifilluar përsëri me Zotin. So I have found peace and joy simply by spending more time in prayer each day. Pra unë kam gjetur si thua më shumë paqe, më shumë hir gjatë kësaj kohe për shkak se kam pasur më shumë kohë për të kaluar me Zotin. So we have a God who can be relied on with 100% certainty whatever is happening around us. Pra ne duhet kujtojmë që ne kemi një roje, pra që është duke na ruajtur ne 100%, pra duhet të kemi besim që ne kemi një mburoj, pra që po na mbron neve. There's a lot of bad news around at the moment, but we serve a God who has or is good news. Ka shumë lajme të këqija që dëgjojmë këto kohë, ka shumë gjëra ndoshta jo të mira që po ndodhin gjatë kësaj periudhe, por ne kemi një Zot që është mbi të gjitha dhe Zoti ynë ka një lajm të mirë. Our God is a God who saves and who has so much grace, abundant grace and love to pour out on each of us. Pra Zoti ynë është një Zot madhështor dhe ai ka një hir të pamas që ai e derdh mbi ne dhe ka një dashuri të pamas për ne. In the words of Psalm 62, He alone is my rock and my salvation, my fortress where I shall never be shaken. Tek libri I Këngëve thuhet pra që Zoti është shkëmbi dhe mburoja jon dhe unë nuk do të lëkundem asnjëherë nga ky shkëmb. So I come back to that passage in 2 Chronicles. Pra po kthehemi edhe një herë te pasazhit e 2 Kronikasve, ja. So then if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face
and turn from their wicked ways, I will hear from heaven, and I will forgive their sin and restore their land. Pra po kthehemi edhe një herë tek vargu që sapo lexuam në fillim, pra 2 Kronikasve kapitulli 7, pra në qoftë se populli im, i cili thirret me emrin tim, përulet, lutet, kërkon fytyrën time dhe kthehet prapa nga rrugët e këqija, unë do ta dëgjoj nga qielli, do t'i fal mëkatin e tij dhe do ta shëroj vendin e tij. So if you want things to change, surely our challenge is to get on our knees and in humility pray to our amazing God to change the world. But it has to start with us. Pra në rast se duam që gjërat të ndryshojnë për mirë, duhet që ne të përulemi përpara Zotit, të dorëzohemi totalisht tek Ai dhe duhet që gjithashtu ndryshimi së pari të fillojë tek ne. Pra duhet që ne të parët të ndryshojmë të parët. So God bless you at Drita Botus and our friends Zotia Bikoft, and we hope to see you soon. Yeah, pra Semi po thotë që ju falenderoj pra për këtë kohë, Zoti ju bekoft shumë edhe shpresoj që të shihemi sa më shpejt. Thank you, Sam, for your message. It's very helpful for us, and we want to thank you because we know that we are not alone in this situation. We are together, and we have a God that is above everything. Pra, po thosha që faleminderit Semit për këtë mesazh që ndavi këtu me ne, dhe është një inkurajim dhe është një gjë që na tregon që nuk jemi vetëm, por jemi bashkë në këtë betejë që kemi, dhe Zoti është një Zot përmbi gjithçka. Thank you, Sam. Zoti ju bekoft edhe ju. Zoti ju bekoft. Bekime.